dhe normale jetesa në këtë zonë. Jo, tani, po që për këtë zonë, jetesa për këtu, ku jemi në Venecore dhe poshë është për tulfare një. Ne mi të mbytëm, mbytëm në ujtë. Rrugës po bejnë, aso ujrat e zezën se futra koma brenda. E kemi jemi shumë, shumë keqë. Bile tjetër që kemi të më atjetë. Sa vite ka pa vëndonë në këtë zonë? Unë fakisht kam qenë jashtë, kam marrë këtu. Edhe këtu ka 4 vjetë që kam marrë këtu, këtu se gjënë fare një. Ne ke problem se më këtë rrugë njërë. Këtë rrugë problem problem për fëmijët? Për fëmijët dërqo kanë, shokët tjetë se unë i kam të rritë fëmijët fakisht, po të tjertë kanë. Kanë shumë nevoj. Qa të sem tjetë rrugë? Kërko një ndim një apel për të gjëtë zëri për regullimin? Ja, apel, ja, të ndë nevoj, po dhe bashkia. Të rëdorë në bashkia, bile. Ja, ne pasoj që pak kanalin para të sakoj e këshu, po tani për sërja i mbushur, mbushur, po mbushur, a i na vjetën për shpizë.